Pas disa vënesave ka filluar regullimi i rrugës Tetov Falisht. E njëjta rrugë një kohë të gjatë ka qenë në gjendje të mjerueshme dhe ka shkaktuar shumë kokdhimbje për drejtuesit e makinave dhe banorët të cilët kanë lëvizur në këtë drejtim. Sidomos më vështirë ka qenë për banorët e fshatrave Falisht dhe Strumic. Një kohë të gjatë kjo rrugë ka qenë e gryer për asfaltim dhe gjatë verës është lënë në atë gjendje që ka shkaktuar shumë telashe për banorët që lëvizin në këtë rrugë. Banorët e fshatrave Falisht dhe Strumic që e frekuentojnë çdo ditë këtë rrugë janë ankuar si u prishen makinat në përgropat e formuara nga ujë dhe kanë kërkuar që sa më shpejt të rregullohet. Ndërkaq komuna e Tetovës ka bërë të ditur se nesër do të fillojë rregullimi i së njëjtës dhe punimet rreth asfaltimit do të përfundojnë brenda 4 viteve. Për shkak të kompletimit të punëve ndërtimore për rikonstruimin e kësaj rruge, prej ditës së njëjtë në orën 7:30 minuta do të mbyllet kjo rrugë prej fshatit Falisht. Për shkak të kompletimit të punëve ndërtimore për rikonstruimin e kësaj rruge prej ditës së njëjtë në orën 7:30 minuta do të mbyllet rruga prej fshatit Falisht deri afër autostradës Shkup-Gostivar. Procesi asfaltimi do të zgjas 7 ditë, prandaj lusim banorët e fshatrave Falisht dhe Strumic gjatë qarkullimit të tyre të shfrytëzojnë rrugët alternative, respektivisht rrugët ka fshati Zhelin. Njoftojnë nga komuna e Tetovës. Nga ana tjetër, Hysen Demiri, drejtuesi i sektorit për komunikacion dhe rrugë i komunës së Tetovës, vonesën e ka arsyetuar me falimentimin e firmës së parë, e cila ka fituar tenderin për rregullimin e kësaj rruge, ndërsa është zotuar se për një afat shumë të shkurtër, kjo rrugë do të asfaltohet. Siç dihet, firma Alpina Austriake falimentoi dhe punët ngelën përgjysëm. Pastaj agjencioni për rrugë shtetërore ka angazhuar firmën Progress që të bëjë asfaltimin e së njëjtës. Presim që sa më shpejt kjo rrugë të përfundojë dhe të jetë në shërbim të banorëve që e shfrytëzojnë, tha Hysen Demiri nga sektori për komunikacion dhe rrugë në komunën e Tetovës. Për ndryshe, gjatësia e kësaj rruge është afër 3 km, e cila përveç asfaltimit parashihet edhe zgjerimi i saj nga 3 në 5 metra gjerësi. I tërë projekti do të kushtojë mbi 4 milion denarë.